Letësimi masave që qeveria ka marë për COVID-19 në zori nga vetizolimi edhe përfajsuesit e opozitës. Lutëzim Basha thiri me zidhën e të intes një mplidhe me aleatët e ti për të skanuar vendimaret e qeveris gjatë përbalis me pandemin. Në takimin me dyrë të mbyllura, Kure Demokrati Basha e përqëndroj vëmondjen të mungesa e testeve për qytetarët dhe fondet e pamjaftueshme të akorduara nga qeveria për mes paketave financiare. Në një deklarat të përbashkët, koalicioni opozitarë shpreu rezerva për mënyrën e menagjimit të situatës nga qeveria. Qeveria është reguar e pa aftë dhe ka dështuar për të menagjuar në mënyrën e duhur situatën e kryuar nga koronavirusi. Gjatë gjasht javëve, qeveria kërkoj sakrifica vetëm nga qytetarët, por nuk ka marë as një përgjeqësi për vete. Gjasht javë pas nisjes e emergjensës, numëri zyrtarit e infektuarve të sotëm mbetet i lartë si në ditët e para të pandemisë. Qeveria refuzoi mbylljen e fasonerive dhe bizneseve të tjera me risk të lartë infektimi dhe i ktheu ato në vatra për hapje, siç vërtetojnë rastet në Krujë, Kurbin, Kamës dhe Shkodër. Opozita kërkon që në mënyrë të menjëhershme qeveria të ndërhyjë për përmirësimin e paketave financiare dhe të bëjë transparencë për çdo shpenzim gjatë krizës. Koalicioni opozitar bën thirrje për rishikimin urgjent të paketave gjysmake ekonomike, në mënyrë që askus që është prekur nga kriza të mos përjashtohet nga ndima, si dhe për anullimin e më njëherë shumë të konshensioneve. Ne kërkojmë transparentës për gjdo qindark të shpenzuar për përbalimin e krizës dhe jetim urgent të rasteve të korupcionit të bëra publike. I bëjmë thirje qeveris të bëj publike kontratat e klasifikuar as sekret dhe i kërkojmë prokuroris të njësë jetimin urgent të rasteve të korupcionit të bëra publike gjatë emergjensës. Në një reagim pas deklaratës së përbashkët, kryeministri Rama i kujtoi opozitës se përpara pandemisë fliste për papunësi të lartë dhe largime masive të shqiptarve, ndërkohë që tani kujton se ka vetëm punëtorë të varfër që duan paguar.